si vendosen kritere teknike për rrugët që ndërtohen me paratë e taksapaguesve. Inxhinieri Romeo Nazarko hedh dritë mbi një problem sistemik. Sipas tij, specifikimet teknike shpesh përshtaten vetëm për të favorizuar kompanitë e paracaktuara në tendera. Ai tregon se në 80-90% të rasteve, tenderat nuk janë të rregullt, por fiktiv, dhe fituesit kryesor shpesh i nënkontraktojnë punimet te kompani të tjera. Një praktikë që komprometon transparencën dhe cilësinë e infrastrukturës që përdorim çdo ditë. Kriteret janë të përcaktuara për projekt dhe janë të ndryshme në varësi të veprave inxhinierike që bëhen. Në rastin e rrugëve, kriteret janë të përcaktuara, por specifikimet teknike bëhen nga njerëz me qëllimin e vetëm që t'i fitojë kompania e cila është paracaktuar në tender. Pasi në 89% të tenderave nuk është se ka tender të rregullt, një proces të rregullt tenderimi, por kemi tendera fiktiv që fitohen nga 4-5 kompani dhe këto vazhdojnë dhe japin me nën kontraktim ke kompanitë tjera.